Materiali radhës ka të bëj me këngëtaren Fiola Morina, e cila javën e kaluar u paraqit në këngën Magjike me një super performancë, e tani sot vjen në privé për të na shpalosur më shumë detaje sa i përket jetës së saj personale, a është e dashuruar, a do ta zvogëlojë gjoksin, gjithashtu me të nësore është edhe Blasta me të cilën erdhi në bashkëpunim me këngën e fundit. E ndjekim bashkë materialin e Artan Telakut. Hey, I'm just blessing my mind and girl. It is rolling on my endless shit. Blaza. Kove të fundit ka pasur hapsira kohore me lançimin të produksioneve muzikore. Mirë po këtë muaj, gjërat ndryshuan. Fiola Morina publikoi jo një, por dy projekte, e që të dyja në bashkëpunim. E para që erdhi ishte Kullo në duet me Mumën, një këngë me tekst eksplicit, por që po pëlqejhet. Kjo gjë konfirmohet nga klikimet që e kanë vërshuar këtë videoklip, i cili ishte menduar të publikohej rreth 2 muaj më herët. Kemi punu shumë gjatë të ajo këngë. Pastaj si krejt kompozitor që kanë nuk punojnë veç personal me mu, po punojnë dhe me tjertë, jënë shumë në zonën. Pastaj ju klipi u vanu shumë, po kryesoria është që na jarritëm qëllimin dhe unë e buna ato që kum dashtë për bu. Do isha me qenë klipi pak ma i veçantë, me qenë një investim ma ndryshe. Akoma pa u lançuar Kullo, doli lajmi si ishte një ndër spotet më të kushtueshme në estradë. Në fakt, ashtu edhe doli, pasi që lokacionet, veshjet e gjithçka tjetër ishte e kuruar deri në detaj. Me thonë drej që arti lyp shumë pare. Po me lej për me dalë bukur, me dalë e veçantë. Mi bo sanët bukra, normal që duhet me investu shumë, të vetja jote, javlen. Po janë edhe në pytje bashkëpunëtort, nëse i kitë duhurit gjithmonë. Edhe ata punojnë për ty me qef, me zemër, me shpirt, e japi maksimumin. Edhe fati jem që unë nështë i kom ofrë do njerë cilë të po mbojnë muni mirë në punën temë që po punojnë për mu. Edhe po menoj që është fati jemi. Dy ditë pas Kullos, erdhi Shake, bashkëpunimi i Fiolës me Blastan për festivalin Kënga Magjike. Për të dy këngëtarët, pjesëmarrja në këtë event është për të parën herë. Po, a di qysh, unë se kom desh këto festivalet kur me të kallëzu drejt me marr pjesë, edhe nashta nëse s'um kishte dhirë Fiolës, s'kisha marr në herë pjesë në festivale, kështu në përgjithësi, jo veç në Kënga Magjike. Po, më ka duk, pse jo, a di me provu një eksperiencë të re me interpretu me një stage ku është ma skenike, dhe me thonë, jo sikur në klipa që në mësu ose në koncert, dhe me thonë është pak pi dyjavë, unë qështu e këmpo që është pak pi, edhe sikur të gjiru klip, edhe sikur në koncert, bile kanë erë jo ma bitë që se këshësha kamerën, nuk i këshësha kamerat, si e mësu në koncert, dhe në më konë ashtu i lirë në skenë, po jo është eksperiencë e mirë, eksperiencë e mirë. Po është hera e parë, edhe është një ndjenjë shumë spodije, pa përshushme mi me thonë. Se jo, kur s'kam qenë nësë njerë në festival në Kongën Magjike, edhe kisha dëshirë me marë pjesë. Ishte Fiola, ajo që eftoj në projekt reperin e Max Production Blastan, për të shënuar bashkë të dalje në festival. Po, Fiola ka pos Kongën, dhe me thonë demën, e ka bo më herët Kongën. I ka ardhë ideja me bo me mu, më ka thirë në telefon, më ka qu bitin, e kumë shu pjesën temë, më ka pëlqy normal Kongën. Edhe qështu, e kumë inqizu Kongën, janë kry këtë senet me tesha, me krejt, edhe kena morë pjesë Kongën Magjike, edhe o prit Konga shumë mirë, edhe të prit shumë mirë për njerëzve. Si performonë, sa qashtu edhe Konga. Edhe performanca e Morinës mori vëmendje të madhe në shtyp, e po ashtu në publik. Veshja, balerinat e lëvizjet plotësuan maksimalisht projektin Shake. Mirë po ka një detaj që është vënë re tek Blasta, i si duke se ka pak frikë ta prek Fiolën në skenë. Skena? Jo, nëse kom probleme, e që jëmë tut, po unë e kom prekë sa ku mujtë se Fiolla i ka posë puplat edhe shpesh herë më ka fut me pupla më tyre edhe kena diskutu në skenë qatë problem. Po, jo mënu sa ma shumë edhe më rujtë i puplave edhe me prekë Fiolla. Mirë po, këtë performansë nuk do e shojmë në gjysmë finale, pasi që Morina vetë se ka filluar punë për diçka akoma më të madhe për skenën e palatit të koncerteve.
normal që ka me pas performans tjetër, edhe kemi me bo diqka tjetër, më mundu diqka ma bukur, edhe kupto që ka me qenë live, do të me punu rrëtë kësajna. Turn up the bass! Për te skenës muzikore, ndajrem pak të këta që themet e jeta private. Po është e lartë po qarkullon lajmi se Fjolla ka vendosur të zvogloj gjoksin e saj. Me të thonë drejt, në kohën e fundit nuk po bëhet gjoksi madhë. Edhe nëse është kismet, pse jo, në ashtë ta e zvogloj. Marina ka kohë që kanë mbyllur llogarinë e saj në Facebook, e kjo për t'ju shmangur lajmeve e tashë themeve të shumta që qarkullojnë në medjen e shkruar me qëllim të klikimeve. Shumë nga ato edhe kanë ngacmuar deri në pikë të fundit atë. Po, portalet gjithmonë shkruajnë edhe na ngacmojnë, është normale ajo. Po, kryesoria është njerëz që të mdojnë mu, m'jau jep ato që e meritojnë, edhe me bu kongë të bukra, a për hejtera, ashtu e meritojnë. Vlasta është single, por kjo nuk kanë ndikuar që ajtë të mos përfshihet në marrëdhënie seksuale me kolegët të ti. Kom pos, po tash, ka emrat së fëllshumë, se... Tek sa e dashuruar duke të jetë Fjolla, pasi që kështu nis deklarata e saj, kur pyetet për të rejat në jetën private. Jetën private, shumë e dashurume. edhe një dy javë kom darsmën. me të thonë drejt, apo më fejojnë, apo më martojnë. Unë jam single. Asë gjithë s'ka të vërtet prej jetës për me nej private. Kajtë din se qa bohet në Albania.